Pridisejavësh dy grupet e forcave të ndihmës së shpejtë së bashku me komisariatet e policisë së Gjirokastrës te Pelenës së Përmendit, kanë ngritur grupe kontrolli, kjo në bazë të urdhit të ministrit të Brendshëm për rritjet forcës goditëse për veprimtarit kriminale në vend apo dhe para ndalimin e aksidenteve. Sipas dhënësit të policisë Gjirokastër, këto grupe kontrolli, të cilët kanë pasur në fokus edhe para ndalimin e tregtimit të lëndëve narkotike, kanë ndaluar dy persona të shpallur në kërkim, kanë bllokuar 23 automjete dhe kanë vendosur mbi 1800 masa administrative. Në zbatim të urdhit ministrit të Brendshëm të dërguar gjitha drejtorive të policisë qartje për rritjen e forcës goditëse për parandalimin e veprimtarisë kriminale, për parandalimin e aksidenteve rrugore, për luftën kundër kanabis sativa dhe të gjitha drogave të forta, drejtoria e policisë qartë Gjirokastër në mbështetje me komisariatet Gjirokastër të Pelenë përmet dhe komisariatet trafikut rrugor, në mbështetje edhe me forcat e FNSH-s ku në qarkun Gjirokastër prej disa javësh operojnë dy grupe të FNSH-s, janë organizuar pika kontrolli në të gjithë territorin e qarkut Gjirokastër. Si rrjedhoi e këtyre posoblloqeve, është bërë mundur kapja e dy persona në kërkim, është bërë mundur vjelja e një numri të konsiderueshëm të gjobave të prapambetura të drejtues të automjeteve, janë sekuestruar ose më saktë janë bllokuar për mungesë dokumentacioni rreth 23 automjete, janë vendosur mbi 1800 masa administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Është bërë mundur që të zhvillohen shumë kontrole për anëmbajtje pa leje, qoftë në akset rrugore, qoftë në akset e brendshme qytete, apo në disa lokale apo benate, të cilat ne disponojmë informacione se mund të frekuentojnë këto nga persona me precedent kriminal. Këto kontrole do të vijojnë edhe në ditën e vijim, do të rritet tashmë prej ditës djeshme ka filluar edhe një operacion tjetër për bllokimin e automjeteve të vjedhura në vendet e Bashkimit Evropian në bashkëpunim me Interpolin. Ne kemi gjitha listat e automjeteve të vjedhura dhe sektori antitrafik në drejtorinë e policisë qarkut Gjirokastër që prej ditës djeshme ka nisur operacionin në gjithë territorin e qarkut për bllokimin e këtyre automjeteve. Një prioritet tjetër i drejtorisë policisë qarkut dhe i drejtorisë rajonale kufirë migracionit është edhe bllokimi i klandestinëve të cilët vijnë nga vendet e treta, pra duke hyrë nëpërmjet Greqisë në kufirin e gjelbër për në Shqipëri, ku ditë e fundit dhe javët e fundit janë realizuar një numri konsiderueshëm operacionës qoftë nga policia kufitare, qoftë nga sektori antitrafik, ku janë bllokuar mbi 1000 klandestinë dhe janë kthyer mbrapsht për shtetin grek. Po kështu prioritet është edhe lufta kundër trafikut të bimëve narkotike, ku javën e fundit nga policia kufitare në bashkëpunim me sektorin kundër narkotikëve janë sekuestruar rreth 5 kg heroin dhe kokainë dhe do të vijojë të rritet forca goditëse më tej akoma në bashkëpunim dhe me policinë greke për të bërë të mundur goditjen e trafikut të lëndës narkotike HHH, e cila mund të trafikohet nëpërmjet kufirit me shtetin grek. Pjesë e punës së policisë dhe këtyre grupeve të kontrollit është edhe ndalimi i klandestinëve që hyjnë në territorin shqiptar. Forca goditëse e policisë kufitare bëri që trafikantët mos ta shohin më kakat vijën si portën dalëse të sasive të konsiderueshme të drogës, ndërsa klandestinët mos ta shohin si portën hyrëse për të kaluar drejt vendeve si Italia, Gjermania apo dhe më tej.